Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, én is sok szeretettel köszöntöm mindannyiukat a mai sajtótájékoztatókon is szeretném megköszönni elnök úrnak a szívélyes fogadtatást. Rátó párdolta felenderoj, zori prezident, pörmi prétjen, ilyen illom tortja, mondta ilyen tőle tirán, hogy mondták volna még túl, de mondták én pár szor biszeda. Számomra ez a mai albániai látogatás. Este rendszerűen pörmóak, küldtek én minden siperi, szebb pakásom Nyitán Kókemicse, Jemi prezident, ez az oti prezident, ez Diadorszi prezident és Siperis. Gyertkévítékem pörpiek volt egy téma aktív, nem önő diplomatika, de Balkáni Peren Dimor, és Sumerenc is, mert szerszest Pengu és Szigur része Európas. Éppen ezért is tartom fontosnak, hogy a nyugati Pátyán, Balkán Imperendi Mor, és rendszerűen pör szigorúan Európa, de Prandai bestesztje kombat Balkán Imperendi Mor számospét Baskóan, mert Baskó mind Európián, de un bestesztje, de Prandai kamár dvarek tutani nöktör rúg, de kamár vork te rúgat témén, hogy kamtak vormen te gyita liderat rajónit, de és szigorúvá tehát, mondna, hogy ne dombost érszém, hát ne baskémin, ne integrémin, ne baskémin Európián. Az egyik éppen ez a nyugat-balkáni. Dujata szexuálja pesztém, hogy a folyam bask. Na rá a páros integrémi Euróatlantiket a Balkánit perendi morkémi, folor per luften Ukraín, per basponémin ekonomike, migrémin illegál, de per demográfin. Demográfi. Na rá a pár, ne légyem a Balkánit perendi mor, mert rendszis mi a stabilitéti. Te gyis nyerzítani kan vemendien Ukrajin, por nuk munta harajm, gyat kszai koha, te Balkán imperendi mor es nyirajon, ku sum spét munta perskál szóet situáta si ne Bosnia, si ne Kosovo, ne szellejoim, munta jem jeden ennyi konflikt luftarake. Prandai bask me zotin prezident, jemi interesuar ne desk Kalim, ne depöskázim, de kemi parasus pátyán reszabilitáltén Koszovozta rajónit, de ne pörpítjem minden pörmi a dialógut, te bestejeszim pátyán, de dukem bestejetúr integrí minden vendövet rajónit, de jemlőn tulti a diplomátet hungáreze dimojn, Siperis, de ne daim, segítjük ezt a folyamatot, és minden létező fórumot, ne bőstészünk te proces, eden egy csdó fórum, ne fejmi, csak száme spét dőt a vas daim integrémin e Siperis, eden duam, csak Siperi, száme spét tajet a piesze baskimit Európián, nem öltöbb lót, kombi, és ne rúgan egy dúhor drejt témit. Ez a nendi majm, pört bájtor pátyán, de szigurén. Kemi bi katörtént trópa ne Koszov. De most is ott vannak a katonáink, és helytállnak most ebben a feszült helyzetben is. Köfor, ede egyet kszájkó egy janáti eustára tónál, felenderoj az adni prezident per Ketyárdien, per Sprinyen Ketyárdies. Ez a un gaktú uroj nyi Sörém számos spét per át a ustáretja Jan Lendoratia. Diekan vizituár dömbőrét gátán spital, ez a spesszói számos spét, doktáin edáltatja nukján endene hungári. Ez a uroj, hogy a számos spét a sorohan. Felendorajm, remekül végezték a feladatukat, helytálltak és hősiesen. Kancsen Guzimtár, Bujár, ede is Luftonin, ede nenye agresszión tettél, ede spesszajm, se mostaket, perszényi szituált tettél, ede számes spét, tücsesszvet szituált ennek a szav, ede gyeim,
rugăm, drept, mi pace a fagiat. Tema e un tietăr, ce doiată părmendia, ești ceștia e luftăs, dar mă șum pace în Ucraina. Zotii prezident ca ca cien uștar mă prepară de cam de juare de a to. Sugerimet e ti, dhe se si mund të përfundojmë luftën, rëndësishme është që të kemi një bisedim për paqe, dhe sa më shpejt palet në luftë të ulen në tavolinë bisedimi, edhe sa më shpejt të jetë armpushimi dhe pasaj paqe në teritorin Ukrajinës. Vetëm në këtë mënyrë mund të shkojmë sa më shpejt drejt fundit të luftës në Ukrajinë. E kam thënë edhe zotit prezident që kemi në Ukrajinë 150.000 hungarez që janë minoritet, që jetojnë atje dhe e shumë rëndësishme për ne që drejtat e tyre si minoritet të mbajnë drejtat e tyre. Edhe nuk mund të pranojmë ato hapat që janë drejt dëmtimit të këtyre të drejtave. Edhe ne, si Shqipëria, edhe Hungaria, japim ndihmë humanitare Ukrainës dhe atyre që janë refugjat nga Ukraina. Deri tani, 2 milion refugjat kanë ardhur nga Hungaria në territorin e Hungarisë, edhe ne duam të ndihmojmë kur të kenë nevojë. Kiemelt feladat, amiben igyekszünk a lehető legjobban helytállni. Ne duam të përmbushim sa me mirë këte. Në lidhja me ekonomin, duam të them që kemi me shumë bashkëpunim ekonomik. Ka qenë e 25-ta investitori vjetë nga Hungaria, dhe jemi në vendin e 10 në lidhja me investimet janë e Hungarisë. Ne përshëndesim këto investimet, është si OTP-ja, 4IG-ja edhe Wizz-Air-i. Prezenca e tyre në Shqipëri është shumë e rëndësishme për të dyja kombet. Dhe jemi shumë të lumtur që edhe në turizëm kemi interes dypallshe drejt njëri tjetrit, edhe në të drejtim kemi vënda ende për zhvillim. Sfera tjetër ka qenë migracion ilegal, edhe ishim dakord që është një që jem të përga bashket që të veprojmë kundra migracion ilegale. Edhe një tem tjetër shumë rëndësishme ishte që folëm, ishte demografia, çështje e familjeve, edhe Shqipëria sfidon me këto sfidat e demografike që ullet numri i lindjeve, ka emigracion, edhe janë në rritje edhe divorcet, edhe prandaj është shumë rëndësishme që të gjejnë edhe në Shqipëri përgjigje të duhura për këto sfidat. Thash zoti prezident që edhe në Hungari kemi pasur sfidat të ngjashme, por ne kemi filluar një fushat në këtë sferë, edhe është përgjysmuar numri i divorceve, shritur numri i lindjeve, edhe numri i martesave, edhe shpesojmë se as lufta, as sfidat e ndryshme ekonomike edhe të tjere që mos në pengojnë në këte, edhe mund të vështojmë drejtim pozitiv. Kam ftuar zotin prezident që të bashkohet me prezidentat që janë mik të familjeve, edhe kam ftuar që të vi në Hungari në këtë takim në ide me familjet, edhe shpesoj të mund të vazhdojmë këtë bisedim, sepse kemi më shumë mundësi nëse bisedojmë bashkë, se sa të bëjmë vetëm. Shumë faleminderit, zoti prezident, që mund të jemë këtu, dhe shumë faleminderit për mikpritjen e gjithë shqiptarve. Faleminderit për vëmendjen tuaj.